Horoskopi ditor është unë, 21 tetor 2023. Dashi, një ditë shumë e mirë kjo e sotmja për të gjithë të dashuruarit. Pasioni do të rindizet dhe ju do të ndiheni të qetë të lumtur pran partnerit. Në disa momente do të ndiheni si adoleshent të lumtur. Beqarët do të ndihmohen mjaft nga Venusi dhe do të fillojnë aventura mjaft premtuese. Ekuilibri financiar do të mbizotrojë gjatë gjithë ditës. Do të keni mundësi të shpenzoni edhe pak më tepër se sa zakonisht. Demi, së bashku me partnerin tuaj do të gjeni lumturinë në çift gjatë kësaj dite dhe do t'ju duket vetja sikur jeni në ëndër. Lëreni veten të lirë dhe udhëhiquni nga emocionet e momentit. Për beqarët ka ardhur koha e duhur për të dalë në përtakime. Mundësitë do të jenë mjaft interesante. Urani do t'ju nxisë të shpenzoni pa mas. Tregohuni më të matur nëse nuk doni të keni probleme të mëdha. Binjakët, do të ngrini shumë pikë pyetje sot për jetën tuaj në çift. Mirë do të bëni të flisnit me partnerin, sepse vetëm në atë mënyrë do të mund të zgjithni problemet. Beqarët duhet të bëjnë më shumë durim nëse duan të gjejnë dashurinë e madhe. Pa u nxituar, nuk do të përjetoni emocionet që keni pritur. Në planin financiar, situata do të jetë paksa e vështirë. Mundohuni mos e teproni me shpenzimet. Gaforia, nëse kohët e fundit keni patur probleme në çift, gjatë kësaj dite do të jeni të mbrojtur. Komunikimi me partnerin do të jetë më i mirë, qëndrueshmëria do të mbizotrojë tashmë. Nga ana tjetër, beqarët do të kenë mundësinë të njohin persona interesante dhe joshës. Përfitoni, por mos u nxitoni. Financat do të jenë problematike. Nuk rekomandohet të bëhen më shumë shpenzime se sa duhet. Luani, ambienti ujor do të jetë i qëndrueshëm për të dashuruarit. Bashkëpunimi do të vazhdoj si më parë dhe do të ndiheni më së miri. Beqarët më në fund do të jenë më të kthjellët për atë që duan në të vërtetë dhe nuk do të nxitohen të krijojnë një lidhje. Do të jeni mirë dhe do të prisni momentin e përshtatshëm. Financat do të ndikohen negativisht nga yjet. Mos shpenzoni pa u menduar. Virgjëresha, do të lindin shumë mosmarrëveshje ndërmjet jush dhe partnerit tuaj gjatë kësaj dite. Nuk do të jeni as pak në qef dhe mezi do ta shtyni ditën. Beqarët do të vazhdojnë edhe sot të qëndrojnë vetëm. Më mirë kështu se sa të nisni histori dashurie që nuk ju çojnë as gjikundi. Financat do të jenë më të mira dhe do të mund të kryeni transakcionet e duhura. Do të arrini standardin që keni dëshiruar. Peshorja, çdo gjë do të shkojë më së miri sot në jetën tuaj në çift. Më në fund, pasioni do e pushtoj lidhjen tuaj dhe do të ndiheni të qetë. Beqarët mund të fillojnë aventura të këndshme dhe emocionuese. Do të ndiheni të plotësuar dhe nuk do të kërkoni asgjë më tepër. Shpenzimet do të shtohen këtë ditë dhe financat do të destabilizohen. Tregohuni pak më të kujdesshëm që mos të keni probleme. Akrepi, nëse jeta juaj në çift nuk ju kënaq aq sa duhet, bëjeni ju hapin e parë që çdo gjë të rregullohet më së miri. Tregohuni më liberal dhe tolerant pak më tepër. Ambienti për beqarët do të jetë më i ngrohtë se kohët e fundit. Edhe personat që do t'ju dalin para do të jenë interesant dhe simpatik. Venusi do t'ju ndihmojë të vendosni ekuilibrin financiar. Do të tregoheni të vendosur edhe për të ulur shpenzimet. Shigjetari, Jupiteri do t'ju mbështes gjatë gjithë kohës. Sot dhe ju si çift do të jeni së bashku me partnerin dhe do të mendoni për diçka ndryshe. Organizoni ndonjë darkë romantike ose shkoni diku në një vend të veçantë. Beqarët do të kërkojnë personin ideal dhe nuk do të përfitojnë nga mundësitë që do t'ju jepen. Financat do të jenë më të qëndrueshme dhe mund të kryeni ndonjë shpenzim më tepër. Britjapi, mos kërkoni me ngulm që partneri të bëjë atë që doni ju, sepse do të keni probleme të mëdha më pas. Mirë do të jetë që të bashkëpunoni për gjithçka dhe të dëgjoni mendimet e njëri tjetrit. Beqarët jo vetëm që do të fillojnë lidhje, por ato do të jenë edhe mjaft emocionuese. Me financat kërkohet më shumë maturi se sa zakonisht. Vetëm kështu do të arrini të stabilizoni buxhetin. Ujori,
Planetët do të favorizojnë dashurit shka të reja sot. Nëse jeni beqar, përfitoni sa më shumë që të mundni. Por nëse jeni në një lidhje, shmangini ato. Ai që keni në krah, ju do jashtë mase. Kështu që nuk duhet ta humbisni për një aventur kalimtare. Plutoni do influencoj negativisht financat. Është më mirë të tregoheni të kursyer me shpenzimet, që të mos lindin probleme të mëdha më vonë. Peshqit. Jeta në çift do të jetë mbrojtur nga gjithçka sot. Do të tregoheni më të hapur dhe më bashkëpunues me partnerin. Pritet që edhe në mbrëmje të kaloni momente romantike dhe dritëruese. Takimet e beqarëve do të jenë të shumta, por asnjë njeri nuk do të jetë ai që ata kanë pritur. Në planin financiar kërkoni ndihmën e miqve ose familjarëve për të dalë nga situata përshtjelluese ku jeni futur.